Mamë lartë që të rinë kemë. Sëri, dhe di veta shuaj. A, dhe ka qefë tullet. Se si e për të thënë kurrizin. A, i kënaqet. A, dhe ushi, majdhe. A, është, pëse të vete dhia i ta shgjoj me shjelë, majo. E. A, jeshi menxur. A, jeshi tjetërës. Me brinë. Janë më të lëmuar arqimet. O mami, ma, ata... Mami! O po shi qu ma, mami, më të fort janë asaj të kësaj Sara, që si pije? Se sa ata, se ata të duketës kërte i vilu, vilu. A nënë... Me biberon, Sara. O nene! Kjo s'para piu, më shumë piu Mario. Se Mario piu deri 2 vjeqe gjusë se do të me biberon, kjo vë mësoj me godë paka shumë. Qikë, dhe më thënë, si e lash një vjeqe unë, e qik piu me biberon, pak. As gjus viti, një vit, që marri pëjmë shumë. Do të pirë. O nene! E bëllë. Nene! Stafaci, ku jeti more? Po, me, 25 gram. Zago, qa ke more? Më të fort janë, qa ke?